nëse do të ketë ndryshime, sigurisht që koha është një element i rëndësishëm. Për kthyer kjo, ndryshimet nuk janë vetëm një moment në kodin zgjedhor. Pas kësaj, vinë si rrjedhoi të gjitha masat që duhet marrë institucioni për të përgatitur zgjedhjet. Dhe kam parasysh nxjerrjen e akteve rregullative, nxjerrjen e akteve nënligjore, gjetjen e burimeve financiare, gjetjen e burimeve njerëzore. Pra janë një sër elementesh të cilët e bëjnë të domosdoshëm një kohë të mjaftueshme në dispozicion të institucionit. Gjithsesi, kjo nuk do të thotë nëse ligjvënësi do ketë arsyeja dhe do të merret vesh për të bërë ndryshime të duhura në kodin zgjedhor. Ndryshime cilat synojnë përmirësimin e përgatitjeve të një procesi zgjedhor, KQZ-ja do të bëjë maksimumin e vetë për të bërë të mundur që këto ndryshime të realizohen dhe të shkojnë në funksion të qëllimit. Numri aktual i antarëve në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve nuk pengon përgatitjet e një procesi zgjedhor. Por, e gjithë logjika mbi cilën është ndërtuar administrata zgjedhore, ka të bëjë mbi një baraspesh politike. Dhe në funksion të kësaj, pa tjetër që mungesa e njërit kra, opozitës në rastin konkret, në përbërën e komisionit, krijon një problem, më së paku një problem në perceptimin e publikut, në besimin e vendimarrjes së institucionit.